Si qeni në djeni, para pak javësh ka kaluar ligji i zonave të mbrojtura, duke e transformuar zonën e mbrojtur në një zonë praktikisht të pambrojtur, ku ndërtimi është aktiviteti i sugjeruar për zonat e mbrojtura, ku ndërtimi dhe betonizimi janë të lejuara dhe ku vendimarja për këto zona varet vetëm nga Këshilli Kombëtar i Rregullimit Territorit, pra praktikisht nga Kryeministri dhe nga ministrat e tij. Sot e kam thirrur zonjën Kumbaro në një interpelancë për të na sqaruar se si me një truk qeveritar ata futën një projekt ligj me firmën e 12 deputetëve të majorancës, që jam e bindur që as nuk e din se çfarë kanë firmosur, disa prej cilve nuk kishin folur ndonjëherë as në kuvend, të cilët futën një ligj dhe më pas e ndryshuat ju me një propozim të qeverisë, por pa e kaluar në konsultim publik. Deputetët thanë që spunton e morën nga një shkresë e ardhur nga kryebashkiakët socialistë, dhe duat ju tregoj diçka në lidhje me këtë shkresë të deputet kryebashkia. Do mbajmë qetësi apo ta lë? Tem koleg deputet, qetësi. A e mbaroi shohun zoti Braçet, vazhdon. Mund ju lutem, zonja Gjylameti, ju lutem. Unë pres derisa ju të pini kafet. Siç po i pini kafet zonat e mbrojtura që doni t'i vdisni. Kjo shkres është depozituar nga kryebashkiakët socialistë, të cilët ishin të shqetësuar që nuk po shfrytëzonin zonat e mbrojtura dhe nuk po merrnin të ardhurat prej tyre. Dhe dini kush është më qesharakja, që në këtë shkresë kanë firmosur dhe kryebashkiak që nuk kanë fare zonat mbrojtura. Fjala bie kryebashkiaku i Cerrikut ishte shqetësuar shumë pse nuk shfrytëzonte zonat mbrojtura kur s'kishte fare zonat mbrojtura. Keni fut, keni marrë ca firma kryebashkiakëve pa e ditur se çfarë po bënit dhe në fakt ju e kishit qartë se çfarë po bënit, sepse po përgatisnit një ligj me porosi që të jepnit ndërtime në zonat e mbrojtura. Po përgatisnit një ligj që divjakën të jepnit për ndërtim, që pishporën të jepnit për ndërtim, që në Velipoj të jepnit për ndërtim, që Butrintin të jepnit për ndërtim. Dhe zonja Kumbaro ka precedent në fakt. E mbani mend pikën e vogël, atë pikën e vogël fare që ishte zonë e mbrojtur dhe që zonja Kumbaro në 2019 e hoqi, kjo është sot. Sot është një shesh ndërtimi dhe komplekse vilash private. Kjo është zona e mbrojtur në parkun kombëtar të Butrintit për të cilën ka reaguar UNESCO. UNESCO në raportin e fundit thotë që është hequr zonë e mbrojtur nga parku kombëtar, që është cënuar buffer zone, që është ndërtuar atje ku nuk duhet ishte ndërtuar. Ky është modeli që ka Mirela Kumbaro për menaxhimin e zonave të mbrojtura. Ti do ta bësh Shqipërinë të mbushur me pikëza të vogla, ndërtimesh dhe betoni. Një ministre mjedisi që njeh vetëm betonin nuk e meriton më të quhet ministre mjedisi dhe nga sot unë do t'ju drejtohem si ministrja e ndërtimit. Sepse shqetësimi juaj, zonja ministre e ndërtimit, është ku të ndërtojmë resortet, ku të ndërtojmë hotelet me besyje, ku të ndërtojmë vilat e oligarkve, me demek se i shërbeka turizmit. Tanit më shpegoni ju mua sot si i shërben betoni mjedisit. Si i shërben mjedisit shkatrimi i lagunave, i liqeneve dhe i lumejve. Më thoni si i shërben mjedisit prerja e pyjeve. Si i shërben mjedisit shfarosja e biodiversitetit e florës dhe faunës. Më thoni zonja ministre se çfarë ndryshimi ka dhe përgjigjuni në këtë interpelant, sepse dënohet një njeri i cili pret pyje,
se me ligjin ton dënohet një njeri që pret pyetje dhe quhet kriminal, si dënohet një njeri i cili vret një kafsh të egër dhe quhet kriminal, kurse një njeri që merë zonën e mbrojtur, pret mira pyje, shvaros kafshët e egrë atje, quhet investitor strategjik. Pse i pari quhet kriminal dhe i dyti quhet investitor strategjik? Apo se i pari nuk ka para që t'ju blej juve dhe i dyti ka para dhe i ndan me ju? Ky është standardi që keni krijuar zonja Kumbaro. Ju që keni dalë në raportet e UNESCO-s për betonin e varfëruar të Butrintit, ju që ishit kumbarja e fillimit masakrimit zonave të mbrojtura. Si qënka, që qënka në interes publik, që nga një pronë publike që i takon gjithë shqiptarve, që mund të gëzoj çdo shqiptar sot edhe nesër për brezat e arqëm, që nga e mirë të shëndrohet në pronën private të X oligarku apo Y oligarku. Ku mbrohet interesi publik që natyrën e shëndron beton e pronën publike e shëndron në pronën private? Sqaroja opinionit publik, zonja Kumbaro, ministre e ndërtimit, se a ke përafruar ti legjislacionin tënd me legjislacionin e bashkimit europian në lidhje me standardet që duhet kesh në mbrojtjen e mjedisit? Dhe në lidhje me atë që thot neni 108 MSA-s për degradimin mjedisor? Këto janë pyetjet që unë të kam shtruar dhe pres me kënaqësi përgjigjet. Sqaro zonja Kumbaro, se si është e mundur që ju, si ministre e mjedisit dhe turizmit, të mendoni se Shqipëria nuk pas ka përfitime në qoftë se profilizohet tek turizmi natyror. Pse mendoni ju që turizmi që i shërben Shqipërisë është turizmi i vilave private dhe i resorteve me 5 yje në zonat mbrojtura, dhe këto nuk u mundu drejtohen dot dhe ndërtohen dot në zonat tjera private me kostot biznesmenve privat, të cilat do të mbajnë dhe fitimin e tyre për veten e tyre? Pse duhet shteti të falë zonat e mbrojtura dhe të shkatroj një pasuri publike dhe një pasuri kombëtare që i takon dhe brezave të ardhshëm, sepse kështu keni rënë ju dakord me oligarkët e radhës? Mi sqaroni këto pyetje dhe unë kam të drejtën t'ju përgjigjem. Zonja Kumbaro, keni fjalën, koha në